Me librin Gravurë me ngjyrat e kohës, nga Inej Ibërhysaj, po lexoj poezinë Gravurë me ngjyrat e kohës. Me ngjyrat e arta të hënës, shpirtin do ta lë gravurë në gur. Sytë e qeshur, do t'i pikturoj në qiellin e pafund. Mbështes kokën te jastëku. Kujtimet të vallëzojnë si djajtë me kohën. Le të mbetet trishtimi, pelegrinësh, me ftohtësinë e krahëve të harrimit. E zeza i merr krahët e bardhë. E bardha mbështjell trupin. Le të bien ngjyrat e shpirtit mbi qiellin e pafund të shpresës. Trupi drithërohet. Shpirti puth bardhësinë. Brenda nesh gjëmon deti zemërak përkëdhel lehtë gërmat e zeza. Buzët kafshohen me ritmin e vargut. Zhurmojnë në labirintet e kokës. Kërkoj në gërmadhat e qyteteve antikë t'i ngroh fjalët me vargjet e shkruara. Flet vargu i zemrës, gdhendur në bibliotekën e mendjes, ritmin e kohës mas me ngjyrat e shpresës. Ajne Ibërhysaj.